Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Falëndrimet dhe lavdrimet i takojnë Allahut Azza wa Jalla, salavatet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Porosia radhës vjen nga Abu Huraira radhiyallahu an dhe hadithi sakt ku i dërguar Allahut pejgamberit sallallahu alaihi wasallam na mëson në lidhje me edukatën e veshjes së rrobave. Dhe normal çdo gjë që besimtari e bën të mirë, për të nuk kalon Allahu Azza wa Jalla rrëmuj dhe nuk kalon paqartësi, por Allahu Azza wa Jalla ka qartësuar ose në Kur'an ose përmes gjuhës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në sunetin e tij. Dërguari Allahu na tërheq vërejtjen, pra në lidhje me atë se besimtari musliman duhet me u vesh ashtu siç u vesh pejgamberi Allahu dhe shokut e tij dhe mos i përngjaj pra të tjerëve. Ebu Hurajra transmeton në hadith të vërtetë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ma asfala min al-ka'bayni min al-izari fa fi an-nar." Të gjitha rrobat që mbathin meshkujt, që janë të gjata, sa që bien poshtë zogut të këmbës, do të jenë në zjarr. Kurse në kontekst të hadithit, po e njëjti transmetues Ebu Hurajra transmeton një hadith tjetër ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra i dërguar Allahut, ka thënë: "Inna Allaha la yanzuru ila rajulin." Allahu Azza wa Jalla nuk do të shikoj ditën e gjykimit njeri unë i cilë e rëshon rovën e ti në në kyqën, zovën e këmbës, pra me mendje malsi. Dërguar e Allah në këtë porosi në ka të reguar për rrezik shmërin e lëshimit të robës në në kyqën e këmbëve. Andaj, besimtari musliman duhesh t'i kushtoj vëmendje kësaj vepre dhe mos të lëshoj rovën e ti, do më honë në në zovën e këmbës pa nevoj. Në këtë qështje dietarët musliman pra kanë mos pajtime mirë, po ta është dhe cekë në dobit e hadithit edhe pastaj do t'i shohë një mendimet e djetarë dhe rrëth kësaj qështje. Dobija parë nga kjo hadith shifë qartë të reqe a vreqës së veshje së robove që janë të gjata, sa që kalojnë poshtë zogët e këmbës, qoftë pantolona, paltot e hatibëve, pijamat e meshkujve, trenerkat sportive, thaubet e veshjet e meshkujve dëmonë që janë në shtetet arabe dhe kështë marave. E djetarë dhe musliman kanë thënë që përderisa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka tërheq vërejtjen për një gjë të tillë dhe përderisa Allahu Azza wa Jalla do ta shikojë ditën e gjykimit dhe përderisa Allahu ka kërcënuar me zjarrin e xhenemit, atë një gjë e tillë është obligative që besimtari ta praktikojë. Qoftë domthon jo nga menjëmësia, qoftë edhe si urdhër domthon që ka urdhëruar alaihi salatu wasalam për shkak se në fund e ignorancës njerëzit të cilët kishin postë dhe ishin me një mëdhaj i bartnin domthon rrobat e tyre zhagazi dhe për këtë arsye Allahu Azza wa Jalla gjithë të tillë e ka ndaluar. Gjithashtu dobija e dytë është tërheqja e vërejtjes nga menjëmësia dhe lavdrimi dhe mburrja para të tjerëve. Besimtari musliman nuk gëzon të vesh rrobe për shkak të menjëmësisë ose për të lavdruar para njerëzve, qoftë para fukarave apo para të tjerëve, për më mburr, për më lavdruar dhe për më treguar menjëmall. Edhe pse shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e pyetën: "Ja Rasulullah, është prej menjëmësisë, më vesh bukur?" Mirë, po pejgamberi sa më tha, menjëmësia është me mohu, dhe më thonën të vërtetën, menjëmësia është me inëshmu njerëzit, kurse më uvesh bukur, Allahu Gjellëshenu ka qef që kur t'i jape robit vetë pasuri, me u duk një gjëtivë dhe në veshje. Radasuja tha për një zamin, Allahu Gjemilur, ju hibbul gjemel, Allahu është i bukur dhe donë të bukur dhe normalisht, kjo nëse zbohet me njëmësi, s'ka lidhe dhe më mund pastaj me njëmësi. Gjithashtu pejgamberi sa sëlem, shifë qarën kënë me hadith që në nëzit për modesi dhe tjeshtësi. Pavarësisht të robove që i vesh besimtari, një gjë e tillë nuk duhet që me bu ato me undi krenar për atjere apo me mbyrë për të tjerëve. Gjithashtu precizive besimtarit të mirë është që nuk i zgjatë të robët e ti dhe më poshtë zogu të këmbës pa nevoj. Edhe psa Abdullah ibn Mesudi është anku të pejgamberi sa zonë që robët e ti po bimë poshtë zogu të këmbës, me po pejgamberi sa zonë i tha që ti nuk e bon nga një menjëmësia, por për shkak trupit hollë që e ka pas, Abdullah ibn Mesudi dohon i kanë ra rrobat e tij poshtë zogut të këmbës. Dhe si pasojë e këtij hadithi dhe argumentimi, dietarët e mëdhenë ton Hanefi kanë thënë që nëse sa bon nga një menjëmësia, domethënë nuk ka kërcënim për muslimanin me zjarr, edhe nuk është për atë që nuk do të gjykojë Allahu Azza wa Jalla në gjykimin nëse nuk e bon nga menjëmësia. Gjithashtu shifë qartë që në xhehenem ka lloje ndryshme dallimi, don dënimeve. Ka dallim mes atij që zgjat rrobën me menjëmësi dhe ka dallim mes atij që nuk e bën me menjëmësi. I pari ka bu haram dhe kërcënohet me zjarrin,
e prit dënimi, kurse i dyti do më thonë ka bërë mëkat, por nuk dënua do më thonë si kurse i pari. Pra shumë prej djetarve të kufës, si do mos të medhebe të unë harifi, po dhe të të tjerë të medhebe Maliki Shafi, thonë se për qëllim këto hadithe është ai që zgjatë robet por zgjatë këmbës me një amalsi, krenari dhe murje. Kurse ai cili e bën pa me një amalsi që të tjilë, ka bën me kruh që mëriton të qërtuhet nëse e neglizhon këtë punë dhe e bën vazhdimisht. E jo të dënohet me zjarë dhe në gjykimin për këtë vepër, ose mos të shikohet nga Allahu Azza wa Jalla, dhe më honë të në gjykimin për shkak së kësaj vepre, të Zotit i Mosmiri. Kurse kjo qështë nuk vlen për femrat muslimana, pra vlen vetëm për burrat me shkujt, e jo edhe për gratë. Pra djetarët musliman kanë thënë, e ndonë dy mendime, djetarët e medhebit të Hanefi, edhe shumica e djetarëve Maliki dhe Hanbel, Dunon dhe Shafi, janë të mendimi që nuk nëse nuk bohet nga me një masia, ky njëri do mund qortohet e jo dënuat, do mund s'ka bo haram por me kru. Mirë po zgjatja robës, se përket burrave bëhet në dy pjesë. Këto është tek djetarët të cilët do më thonë e kanë mendimin që është do mos dorshme, do më thonë me i pas robet të kyqë i këmbës ose mbi kyqë e jo në kyqë këmbës. Ata djetarë thonë që lëshimi i robëve me një malësi dhe në burri, kjo është në loj i parë. Dënimi për këtë është veprusin e kësaj Allahu Azza wa Jalla nuk dhe të shukoj dhe nuk dhe të pastroj, do më thonë të gjykimi dhe do të ketë dënim të dhëmshëm. Duke u bazu në malë hadithin që e sekun, ku tha pejgamberi s.a.s. të personave, Allahu nuk dhe të flasë të gjykimit, nuk dhe të shohë, nuk dhe të pastroj, dhe sa ata do të kenë dënim të dhëmshëm. Njëri për të thaj që e lëshon robën, do më thonë, por zogët këmbës. Dyta, apo rasti i dytë është lëshimi robove jo nga me një mësia. Dënimi për këtë është me i lesë i pari. Ai dënim është normal me zjarë, por do më thonën nuk është dënim që nuk do të shikoj Allahu, nuk do të mëshiroj, nuk do të pastroj, nuk do të falë e kështu më rohë. Ki nuk e ka të kitakon mendimit, do më në grupit parë që e bojnë me një mësia. Këto janë dy mendimet e dietarëve muslimanë në lidhje me këtë çështje. Andaj besimtarë musliman, edhe pse tek na do mund një gjë të tillë, nuk ka shejtmi në kuptimin e fjalës se kanë keq kuptuar njerëzit për shkak shumë paragjykimeve, edhe për shkak shumë do mund ndoshta edhe shpifjeve për këtë çështje. Një gjë të tillë do mund është sunet i pejgamberit të Allahut dhe shokut e tij, edhe besimtarë musliman nëse ka mundësi do mund mos më vrejnë ndoshta shumë për shkak të kuptimeve në rrethin jeton, pra mjafton që më pas ose tek zogu i kopës, ose të mund pak më në fillim zogut, e në mundu që në mëhon mos me i qunë në zogur e këmbës pa arsyje. Edhe pse tek ne, do më nështë të faj e djetarëve të medhejve të hanefiqe, nëse nuk bëhet me një malsi, i tili, inshallah, do më mëhon, nuk ka gjuna më katë, por me një tonë qërtim nësë në gjithë tjilë e bonë vazhdimisht. Kurse se i përket ati që e bojnë me një malsi, do më mëhon, edhe djetarët e medhejve tonë më hanefie kanë mendimin e shumicës e djetarëve se i tili, përshka me një malsis që e kavu, nuk me një tonë në më shikun nga Allahu, me u falë, me u pasru për gjunave, edhe i tili do të kjetë do më dhe një nga zjanë të gjenemi. Edhe më dojnë që e përfonë për këtë qështje, nuk ka në më njerëzit shumë me po polemika, edhe nuk ka njerëzit nevoj me u përqa dhe me u nda dhe me u ofendu, kush sa të muje me praktiku sunetin e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i tili do më thonën e praktikon, kurse aje që e ka mendimin që është farz, ose obligim është, fjo farz obligim është me i shkotu pandohet dhe në mëzok komës, se do më nuk vlenë për të asme një malsia, asme një malsia i tili dhe e vepron një gjithë tili dhe nuk ka nevoj të kritikuat ose të shpifet për të, kurse aje që e ka mendimin e me djetarëve dhe të unë hanefije dhe shumë djetarëve në malikive dhe shafive, do më thonën, aje nëse nuk e vonë nga me një malsia, ose nuk e vonë, do më thonën, përshka kërrefit, ku a jeton, edhe kjo dëmon nuk ka nevoj nga grupi tjetër që të qërtuat, nga se të dy dëmon në ulemave, dy mendimet ulemave, i kanë argumentet e tyre, kurse më të sakte me dimet më Allahu Azza wa Jalla. Pra me neve ishte, adithi për nga mejët Allahu, prosia ti, me sëlemin e l'kabejin e t'izani të minnar, pra aje që është, poshë zogët këmbës, pra do tjetë në zjarë, kurse adithi, në kontekst të adithi, po njëti sahabi, ku dhe mërë Allahu thamë nuk do të gjukoj Allahu në nuk dhe të pasrej të grupe, njëri për tyre një liu dhe më thonë që e lëshon robën e ti në kyqën e këmbës me një malsi. Të e para e ka ceka dhe më me një malsi në hadithi i dytë, kurse të hadithi i parë nuk e ka cekë me një malsi. Allah i edhim më të saktën,
ajo shme i diturin, zonet i masmiri, u elhamdulillahi, rumbil alemin.